I akuzuari Eqrem Abdullahu, në shënime personale si në procesverbal të këtij shqyrtimi fillestar, është fajtor. Sepse në datën 3 qershor 2026, rreth orës 13:10, i akuzuari Eqrem Abdullahu, përmes rrjetit social Facebook, me qëllim të shkaktimit të frikësimit dhe ankthit, seriozisht e kishte kanosur të dëmtuarin Hysni Gucati në atë mënyrë që në një fanpage të rrjetit social Facebook me emrin Diaspora në krye ishte postuar një foto e të dëmtuarit me mbishkrimin "Prokuroria heton Hysni Gucatin, mori rrogë për 19 vite si sekretar shkolle pa shkuar në punë", ku më pastaj i akuzuari përmes rrjetit social personal të tij Facebook me emrin Eqrem Abdullahu kishte shkruar komentin me fjalët "Këtë derr duhet pushkatuar". Me ç'rast te i dëmtuari Hysni Gucati ka shkaktuar frikë, ankth dhe pasiguri për jetën e tij. Me këtë ka kryer vepër penale kanosje të parashikuar nga 181 paragrafi 2 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Gjykata në vështrim të nenit 4, 7, 17, 21, 42, 69 dhe nenit 181 par 2 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës, si dhe nenit 359, 360, 364, 449 par 2.6 lidhur me par 3 dhe 462 par 2 të Kodit të Procedurës Penale të Republikës së Kosovës, të akuzuarit Eqrem Abdullahu i shqipton dënim me burg kohëzgjatje prej 4 muaj, të cilin do të huaj 15 ditë pas plotfuqishmërisë së këtij aktgjykimi. Detyrohet i akuzuari që në emër të paushallit gjyqësor të paguajë shumën prej 50 euro, këtë në afat prej 15 ditë nga dita e plotfuqishmërisë së këtij aktgjykimi e nën kanosjen e përmbarimit me dhomë. Po ashtu detyrohet i akuzuari që për programin për kompensimin e viktimave të krimit, të paguajë taksën në shumë prej 20 euro, në afat prej 15 ditë nga dita e plotfuqishmërisë së këtij aktgjykimi nën kanosjen e përmbarimit me dhomë.